paguan hotelin, sa qime të kokos, për një natë që asë nuk e shijuan. Një qift të dashuruarish, që sa po ishin martuar, mbetën të befasuar dhe pa para, pasi u refuzuan nga stafi hotelit, sepse ata nuk ishin marrë me vete kartat e identitetit, pas mbrëmjes së dasmë të tyre. Emma Hooligan kishte rezervuar një natë qëndrimi në Hotel Britannia, Adelphi, në Liverpool, për të dhe burin e saj me parat e dhuruara për dasmën nga prindrit e saj. 25 vjeçarja tha se ajo e siguroi rezervimin përmes telefonit dhe asaj u tha që mund të paguante vetëm 136.000 pound kur të bënte check-inin. Ndërsa çifti arriti tek hoteli, ajo e veshur me fustanin e bardhë dhe burri me kostumin e zi të dasmës, stafi i hotelit u jep një lajm befasues, duke u thënë atyre që ata nuk mund të qëndronin në hotel sepse nuk kishin asnjë mjet identifikimi. Çifti, i cili nuk i kishte marrë dhe telefonat me vete, por të vetmen një çantë të vogël që nëna e Emës e kishte përgatitur, nuk kishte zgjidhje tjetër përveç se të ktheheshin në shtëpinë e prindërve të tyre pas ditës së tyre të veçantë. E stresuar dhe e mërzitur, Emma u përpoq të kontaktonte me një menaxher dhe vetëm 10 ditë më vonë asaj u tha që do të marrë një rimbursim dhe do t'i kërkoj falje. E mashtoj, na ka kushtuar gjithë ato para për një natë që ne asë nuk e shijuam. Dikush nga hoteli më kontaktoj sot për të më thënë se u vinte të keq dhe se mund të na afrojnë mua dhe buritim një natë falas në hotelin e tyre. Por tashmë asgjë nuk vlen, pasi nata më e bukur e Emës u kthye në natën më trishtuese.